Jemi nga Sofia e Librit në panajirin e Librit, ku sot më sfundi janë ndarë çmimet, duke qënë se juria ka vlerësuar më të mirët e fushave të ndryshme, si pas gjykimit të juris. Një prej librave dhe studimeve të vlerësuar këtë vit si studimi i vitit është pikërisht libri që unë kam në duar, Balat dridash për Zorbën, që është një studim i zonjës Viola Isufaj, pedagoge që nuk e ka botimin e parë studimor megjithatë, dhe i kushtohet një figure mjaft të rëndësishme të letërsisë shqipe, por një figure pak të njohur, disa të harruar, të mënjanuar për shkak situatash politike që kanë të bëjnë me shkuarën komuniste të Shqipërisë. Por kush është Zev Zorba? Sa gota e ngritëm tokë, kush i numroj? Dolli e vargji në ngrenin bire, si kur mbi aerostat. Nga vini, i pyetëm. Prej Parnasit breg polar, ku natën del aureola boreale. Kish bluzën bojorizi e gjithandej me guaska, verde blu manushaqe. A i vinte i hole i gjatë, ma dje më i gjatë se çdo shenjtori El Grekos. Duket se poezia e Zev Zorbës krijon një imazh dhe menjëherë krijon edhe një raport me lexuesin pavarësisht se ku dhe kush është ai, pavarësisht se ne i lexojmë vargjit e tij disa dekada pasi ai ka shkruar. Si do ta prezantonit ju Zev Zorbën? Është e vërtet, ndoshta imazhi është një nga aspektet që të bie me njëherë në sy në poezinë e Zev Zorbës, ka aftësinë e krijimit të tablove, aftësinë e blicimit, të fotografimit, aftësinë e pikturimit, po dhe shumë aftësi muzikore. Do ta përcaktoja kështu. I gjithë vëllimi Buzë të ngrira në gaz është një lloj poeme e gjallëruar nga artet e tjera, nga kode muzikore, nga instrumente, nga tamtamet e një grupi orkestral dhe nga shumë ngjyra pikturale, momente përveç momenteve muzikale, por ka dhe një ndërthurje me religjionin, metafizikën dhe e gjithë kjo e dhën me një aktësi shkencore, matematikore, geometrike, ma dje do të thoja. Zonja Isufaj, në momentin që morë të çmimin sot në Panajir, foljët pak për natyren e Zorbës, për arsyet që ajë nuk ka, për pjesë të karakterit të ti, duke unisur nga fakti që ajë një farë mënyre ka qenë njëri pak kompromis. Pse e njohim shumë pak Zev Zorbën sot? Cili ishte, po themi, mëkati i tij i bardh gjatë një periudhe të vështirë, mëkati që e la të mënjanuar nga shoqëria pavarësisht se ai përkiste një brezi shkodranësh të cilët ishin shumë të formuar dhe formonin një grup intelektualësh në Shkodrën e viteve 30, 40 dhe më pas. Po, a i përkiste një brezi që duket shpesh sikur nuk thehet më, sikur nuk i vjen më Shqipërisë. Do të vi me ndihmën e Zotit, por aftësitë e tyre intelektuale, shpirti, natyra e pastër, edukimi i tyre është i rrallë. Zev Zorba ka lindë një familje shkodrane, por ka lindur në Kotor të Malit Zi për të kthyer sërish në Shkodër, bashkë me familjen e tij kur ishte 5 vjeç. Ai ka marrë një kulturë, është rritur në oborrin e Kolit Dromenos. Dhe në oborrin e Kolit Dromenos, ishte nipi i tij, ka marrë aftësinë e pikturimit, mbi të gjitha dashurimin e arteve të bukura, në veçantësi pikturën edhe fotografinë. Ai ka është ushqyer prej etërve franciskan gjithashtu. Ato e kanë mëkuar atë dhe do të thoja që gjatë gjithë kalvarit të tij aq të rënd me kryqin mbi shpinë, ka qenë një arsye thelbësore pse ai mbijetoi. Shumë herë është të gjendur në zgrip të humnerës. Humnera është marramense, kur ti e sheh dhe ajo të sheh dhe ajo të thërret dhe disa intelektual jënë përgjigjur thirrjes së saj, siç i ka ndodhur prej Jakovës, i cili fatalisht ju dha humnerës në Thonjza, por Zev Zorba i ka qëndruar fal këtij formimi. Pastaj ai ka studiuar në Itali, në Padova, ka studiuar për shkenca politike dhe është kthyer në Shqipëri, por ka mbetur në Shqipëri për shkak të bombardimeve të luftës së dytë botërore. I gjithë brezit i mbetet këtu. Ata që erdhën për pushime mbesin këtu dhe nuk kthehen më në Shqipëri. Në vitet 45 dhe 46, ai vënë në skenë drama. Dashuria e tij e madhe ishte teatri. Vënë në skenë drama, Judën Makabe, drama të Ibsenit, armiku i popullit, ku ka njohur edhe shoqen e tij të jetës, Terezina Palin, Terezën. E Judën Makabe ka tingëlluar me nota shumë të forta ndaj tradhtisë që po i dobte kombit nga emisarët jugoslav. Për këtë dhe për arsye të tjera,
gjithashtu dhe Terezina për shkak se ka patur dajat, eksponent, njëri prej tyre i arratisur, ndërkohë ajo ka udhëhequr shoqet e veta për të mos ta hequr kryqin kur është kërkuar heqja e kryqit. Janë arrestuar të dy, jo në të njëjtën ditë, është arrestuar Zef Zorba më parë në Tiranë, dikush i ka thënë a ke mendese, pastaj ka thënë hajde pas meje. Më vonë është arrestuar Terezina në Tiranë, ku rrinte tek njerëzit e saj, është mbajtur ca kohë tek shtëpia e gjethëve këtu dhe pastaj ka nisur burgimi. Por ka qenë burgim shumë i rëndë. Ju e dini, 45-a sidomos e këtej ka qenë një burgim shumë i rëndë me tortura fizike dhe shpirtërore. Për këtë arsye, pasi doli nga burgu në liri, kjo ishte një liri pa liri, Zef Zorba shkruante poezi, por nuk mund t'i botonte ato. Shumë pak, edhe dy miqtë të tij, askush më nuk e dinte që shkruante poezi. Zef Zorba shkruante poezi dhe përkthente poezi. Disa prej poezive që ka përkthyer njihen edhe si poezi hermetike, janë poezitë e italianëve që me siguri ai do t'i ketë njohur gjatë kohës që ka studiuar në Padova, por edhe shkruan poezi. Mjaft të bukura që tashmë janë pjesë e këtij studimi që një farë mënyrë hedhin dritë mbi Zorbën. Si do ta përkufizonit Zorbën si poet dhe Zorbën si njeri të mendimit dhe të letrave që ka një jetë publike dhe më pas ka një jetë jo publike kur ai është poeti dhe ka një jetë publike kur ai është një qytetar që përpiqet të ruajë dhe të shpëtojë? Si e ndante veten mes jetës publike dhe jo publike, Zorba? Ai ka qenë një intelektual i shkëlqyer, i pa kompromis. Pas daljes nga burgu, kishte një mënyrë për të mbijetuar, për të bashkëpunuar. As ai as e shoqja nuk pranuan të bashkëpunonin. Kishte një portret shumë të bukur, një zotëri sui generis, shtatlart, me ecje të bukur, dhe të gjithë shkodranët, madje edhe komunistët, e nderonin fshehurazi, duke i thënë sot një Zef. Ai ka qenë me të vërtet shumë i dhënë pas dijeve dhe arteve. E kishte edhe një lloj terapie me merrej me përkthime, me shkrimin e dramave, me shkrimin e poezive, po dhe me gdhendje. I kam pa gdhendjet e tij, me gdhendje në dru. Gjithë kohën e tij e kalonte mes dashurisë për artet, për filozofinë, dashuronte disa filozofë si Krocen dhe të tjerë, Gadamerin, ato të cilët i ka përkthyer, ka dhe përkthime të filozofëve, jo vetëm të poetëve hermetik italian dhe të tjerë. Kjo balad dritash për Zorbën që tashmë vlerësohet me çmim nga panajeri, kam dëshirën ta shoh si një vlerësim jo vetëm punës tuaj, por edhe si një rikujtim për atë që ishte Zorba për kulturën shqiptare dhe për atë që figura e tij përfaqëson në letërsinë shqipe, një periudhë të zymë, të errët kur kishte vetëm një metodë zyrtare përmes të cilës mund të jetoje. Nëse e shohim Zorbën si poet në periudhën kur ai jetoi, cili është vendi që zë ai në letërsinë shqipe? Parë nga syri jon sot tashmë në liri, sepse në kohën që ai ka jetuar ai nuk kishte një vend në letërsinë shqipe, pra vendi i tij ishte i zënë ose ai ishte i përjashtuar nga vendet. Nëse e shohim sot, tashmë që po e rizbulojmë, cili është vendi që zë Zorba? Shumë me vend pyetja dhe më lejoni që me këtë rast të them që nuk është i vetmi që shkruan letërsinë e sirtarëve, ka dhe të tjerë që në një gjysmë shekulli të tërë shkruajnë në këtë mënyrë, në mënyrë të panjohur dhe të fshehur. Por ai përfaqëson nivelin më të lartë shkrimor dhe jep një model të poezisë të panjohur deri më tani në letërsinë shqipe, të pangjashëm me askënd, pa paraardhës dhe pa pasardhës, një model i cili kullon traditën e hermetikëve, kullon traditën e të mëdhenjve botror, por bartë gjithsesi vulën e originalitetit të vet dhe shenja të realitetit shqiptar. Në dimensionin kritik, ku do ta shihnim Zorbën? Pra ai nuk i përket realizmit socialist. Çfarë rrymë i përket? Po, mund t'ja sqaroj. Në letërsinë shqipe bashkohore, duke filluar nga 45-a dhe po e ndalim në 90-ën kur ndërron sistemi, ne vërejmë dy kahje të skajshme, njëri është realizmi socialist që e thoni ju dhe tjetri prirja për disidencë dhe ndërkohë është dhe një kahje ndërmjetëm në të cilin është Petro Markoja, Ismail Kadare e të tjerë, të cilët mendimin kundër totalitare shprehen kryesisht me figurë ose me disa zhvendosje analogjike, por pa arritur në disidencë, nisen nga shtytjet e brendshme. Tashti, brenda krahut të disidencës ose të prirjes për disidencë, disidencë mirë filli nuk mund të ketë në Shqipëri për shkak se nuk e kalonin dot censurën ato shkrime, pra nuk arrinin të bënin komunikimin të lexuesi dhe ne me marrveshje përdorin prirjen për disidencë. Brenda këtij krahu gjendet dhe e ashtu quajtura letërsie shqiptare.
shkrimtarve. Zev Zorba do të jetë më i miri përfaqësues i letërsisë së shkrimtarëve të sirtarëve për vet nivelin shumë të lartë të shkrimit të tij, për verbin e holl, subtil dhe për një botë të tërë ku bashkohen artet, religjioni, metafizika, mistika. Faleminderit. Balad dridash për Zorbën hedh në dritë dhe na sjell në vëmendje Zorbën përmes jetës dhe veprës, përmes familjeve dhe shkrimeve, shumë prej të cilave tashmë po rishjen dhe po zbulohen për të na treguar një letërsi tjetër prej asaj që kemi njohur.